Jemi këtu pranë prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kemi ardhur për të dërguar kallëzimin për ministren e mbrojtjes, zonja Olta Xhaçkën, dhe drejtuesit e forcës aerore të Republikës së Shqipërisë në lidhje me denoncimin që kemi bërë që prej 2 javësh tashmë për abuzimin me fonde publike dhe shpërdorimin e postit. Sigur se përmenda që prej 2 javësh Partia Demokratike ka denoncuar me fakte konkrete, me prova filmike, abuzimin me fondet publike të ministres së mbrojtjes Olta Xhaçkën. Ajo që në momentin që është caktuar e drejtuese politike e Edi Ramës në qarkun dipër, ka përdorur si taksi personale helikopterin e forcave të armatosura. E ka përdorur këtë helikopter në mënyrë të përsëritur të vijueshme që prej një viti. Partia Demokratike ka shfaqur edhe prova filmike në lidhje me vërtetësinë e këtij denoncimi të bërë. Gjithashtu kemi shfaqur datat në të cilat ajo ka udhëtuar, vetëm në 2 muajt e fundit janë 22 udhëtime të bëra nga Olta Xhaçkën në qarkun dipër. Udhëtime që nuk kanë asnjë lidhje me postin që ajo mban në Ministrinë e Mbrojtjes, por kanë lidhje me organizime të strukturave të Partisë Socialiste, pra me fushatën elektorale të Partisë Socialiste në qarkun dipër. Një udhëtim kushton nga 5.000 deri në 10.000 euro. Në vetëm 2 muajt e fundit janë mbi 100 milion lek të shpenzuara, pra të abuzuara nga Ministria e Mbrojtjes. Në kushtet e një krize të thellë ekonomike, shoqërore, shëndetësore, ky akt abuzimi të fondeve publike shkon për te pa përgjegjshmërisë. Këto ditët e fundit unë kam marrë me qindra mesazhe nga gra, nga nëna, të cilat janë të revoltuara, janë të frustruara për abuzimin që një grua, një nën ka bërë me parat e taksave të tyre. Në kohën që Ministria e Mbrojtjes abuzon me helikopterin, i cili kushton deri në 10.000 euro një udhtim për ruajtjen e pushtetit të Edi Ramës, nënat nuk kanë që t'u japin fëmijëve për të ngrënë, nuk mundet t'i arsimojnë, janë me qindra, me mira, gra të cilat ende sot jetojnë në çadra sepse godinat e tyre, banesat e tyre u shëmbën nga tërmeti. Jetojnë në kushte mizerabël, në varfëri ekstreme. Jetojnë më shumë se në varfëri, nuk mund të përballojnë kura dhe ilaçet për të afërmit e tyre, për fëmijët e tyre, nuk mund të bëjnë një tampon. Janë me mira mësuese të cilat rrezikojnë çdo orë mësimore, që shfryzohen si skllave sepse ka orë të papaguara, me 10 orë të papaguara në javë, që nuk arrin të edhe ato të paguajnë për ilaçet dhe për kurat anti-Covid. Sikur se e përmenda, kjo shkon për te pa përgjegjshmërisë. Kemi pritur që prej 2 javësh që ministrja të reagojë. Kryeministri të reagojë, ndaj edhe sot jemi këtu pranë prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në mënyrë që të dërgojmë të kallëzim dhe i kërkojmë prokurorisë SPAK-ut që të kryej hetime të thelluara profesioniste. Të gjitha këto që sa po tha zonja Vokshi përbën vepër penale dhe në bazë kodit penal përmblidhen në 3 vepra penale. Për ministren e mbrojtjes është shpërdorim detyre dhe përdorimi funksionit publik për veprimtari politike apo fushatë zgjedhore, si dhe për secilin prej atyre ushtarakve, të cilët kanë pasur për detyrë ta ndalojnë këtë abuzim të saj, këtë vjedhje të saj, në veçanërisht në këtë kohë pandemie dhe hallit të madh për pjesën më të madhe të shqiptarëve, do të duhet të përgjigjen për shpërdorim të autoritetit ushtarak. Ligji është i qartë që funksionari publik, ministri apo cili do prej drejtuesve të lartë të shtetit, veçanërisht për sa i përket mjeteve ushtarake, nuk mundet të përdori përveçse brenda funksionit të tij zyrtar. Shqipëria që duam apo secili prej sloganeve të Partisë Socialiste, secila prej mbledhjeve të Asamblesë Partisë Socialiste, nuk kanë lidhje me funksionin publik apo funksionin shtetëror të Ministres së Mbrojtjes Olta Xhaçkën. Kështu që përdorimi i mjeteve të ushtrisë, forcave të armatosura, për të shkuar në për këto mbledhje, në për këto aktivitete, si që ajo vetë dëshmonë për mes Facebook-u dhe saj, përbën vepër penale dhe janë vepër të rënda penale, pra ndaj me to meret gjukata e posaqme kundër krimit dhe korupcionit, apo prokuroria për katse, dhe janë vepra që dënohen me jo më pak se 7 vjet burg apo me jo më pak se 3 vjet burg.
Partia Demokratike edhe një herë është kreu detyrën e saj qytetare, duke ia sjell SPAK-ut të gjithë dokumentacionin që disponon së bashku me provat për kace dhe bashkë me to duke i dhënë dhe një mundësi për të treguar që nuk është i kapur nga qeveria, por është në shërbim të ligjit dhe të interesit publik. Ju faleminderit.